Jemi rikthyer në studio, po flasim për bursën e energjisë. Në pjesën e parë të emisionit kishim këshilltaren speciale për bursën e energjisë pranë Ministrisë së Energjisë, zonjën Entela Çipa. Në këtë pjesë të dytë do të vazhdojmë të flasim për këtë temë, por tashmë të parë nga syri edhe këndvështrimi i IFC-s, Korporatës Ndërkombëtare Financiare, pjesë integrale e Bankës Botërore dhe donatorit kryesor të këtij projekti për Shqipërinë. Do të flasim me zotin Nickolas Frydas. Ai është specialist i lartë në çështjet energjetike, është marrë vetëm me politika kombëtare dhe ndërkombëtare të rregullimit të tregjeve të energjisë, është dhe gjithashtu kreu i projektit menaxhues të projektit Apex, apo të quajtur ndryshe Bursa e Energjisë. Mr. Frydas, thank you very much for being here. Thank you very much for having me as your guest, and a very warm hello to your audience and listeners. Thank you. I'm starting right away with why consumers should be Pse konsumatorët duhet jenë në dijeni dhe të lumtur që vendi i tyre, Shqipëria, është pjesë e projektit të Bursës së Energjisë? Well, a transparent and competitive electricity market, një treg energjisë elektrike transparent dhe konkurrues, nëse hartohet dhe zbatohet siç duhet, ofron avantazhe thelbësore për konsumatorët e energjisë elektrike në Shqipëri. Të gjithë vendet e BE-s e kanë ngritur bursën e energjisë, po jo vetëm ata të BE-s, po edhe disa vende të rajonit e kanë ngritur të bursat e energjisë dhe kjo është gjithashtu në linjë me detyrimet ndërkombëtare dhe me traktatet të cilat i ka nënshkruar Shqipëria dhe për të cilat është angazhuar. Ndoshta jo të gjithë dëgjuesit tuaj janë në dijeni, por këtu në Shqipëri ne duket që paguajmë kosto tregu mbi mesatare për importim, sepse kur ato kushtet hidrologjike nuk janë të favorshme, për fat se vjet janë të favorshme, shumicën e rasteve Shqipëria i importon kur janë këto kushte. Dhe me sa duket, me sa shohim ne, ato importet merren mbi koston mesatare sepse bëhen përmes tenderave të momentit. Janë mbi çmimet e tregut, mesatare të tregut të bursave tjera rajonale. Nëse ne do të kishim në Shqipëri një bursë të cilat do të përcaktonte një çmim çdo orë, që do të ishte një çmim transparent dhe do të ishte i dukshëm edhe publikisht, dhe gjithashtu duke bazuar cilat janë kushtet e përgjithshme, oferta dhe kërkesa në rajon, domethënë do të merret çmimi më i mirë i importit për konsumatorët shqiptar, domethënë edhe gjithashtu do të ketë edhe veprime kontraktuale për të zbutur riskun e çmimit. Elementi i dytë i rëndësishëm i këtij tregu është që ato hidrocentralet shqiptare që kanë rezervuaret e tyre mund ta optimizojnë përdorimin e këtyre rezervuarve, kur ta përdorin, kur ta ruajnë rezervën ujore, domethënë do t'i sjellin një vlerë shumë të madhe keshit, e cila është kompania publike që ka në pronësi hidrocentralet dhe rezervuaret. Për sa i përket konsumatorëve shtëpiak, ne kemi ndërmarrë çdo përpjekje për këtë periudhë tranzicioni e cila gjasësi ata do të jenë të mbrojtur. Domethënë për 3 vitet e para tarifat nuk do të ndryshojnë, do të jenë të mbrojtura. Po do të ketë mundësi për konsumatorët tregtar dhe industrial, të cilët do të veprojnë vetë ose përmes furnizuesve të tyre, që ata të optimizojnë kostot e tyre të energjisë elektrike përmes tregut.
Njësitë tregtare duhet jenë të gatshme për të futur me një herë në skemën e bursës energjisë, apo do duhet të presin njësoj si konsumatorët familjar për rreth 3 vjet? Po, tregu do të hapet me 3 faza. Konsumatorët të cilët janë të lidhur me tensionin e lartë dhe që kanë një prag, domethënë konsumi, ata do të kenë të drejtën të shkojnë drejt për drejt në treg dhe të blejnë në treg. Dhe pastaj në fazën tjetër ata të tensionit të mesëm. As the apex should have been operational by now. We asked and followed the news from the Bursa e energjisë duhet ishte operacionale në vitin 2018. Ne pyetëm dhe ndoqëm lajmet nga politika dhe parlamenti, të cilat kërkuan shtyrjen me 2 vjet të aktivizimit të kësaj burse. A është ky një problem? Unë nuk mendoj që ne jemi prapë në kohë. Ky është një proces i ndërlikuar, i cili duhet të hartohet dhe të zbatohet me kujdes. Siç mund ta kuptoni, kjo kërkon kohë. Nëse ne shikojmë kushtet në rajon, në Ballkanin Perëndimor, vetëm 1 nga 6 vendet e kanë ngritur këtë treg, këtë bursë. 5 të tjerët nuk e kanë ngritur dhe sigurisht Shqipëria tani ka një mundësi, ka dhe momentin për ta ngritur. Për që e para nga 5 vendet për të ngritur këtë bursën e energjisë dhe në fakt operatori i sistemit të transmetimit ose OST-ja ka ftuar në mënyrë zyrtare operatorët e transmetimit të Kosovës, Malit të Zi dhe Maqedonisë që së bashku të jenë aksioner të bursës shqiptare të energjisë dhe për të ngritur një platformë të përbashkët të tregut të energjisë për gjithë rajonit. Unë dua të theksoj që bursa e energjisë do të regjistrohet këtu në Shqipëri me zyrën qendrore në Tiranë. Po sigurisht sistemet e tjera fqinje mund të jenë bashkëpronare. Dhe unë shpresoj shumë që ata ta bëjnë këtë, sepse sa më shumë likuiditet të ketë në treg, aq më mirë do të bëhet operimi i tregut. Dhe do të ketë më shumë besim tek çmimi dhe të ulen ato tarifat e transaksioneve. Përveç kërkesës së OST, fakti që kompania do të jetë në pronësi shqiptare dhe lokalizimin do ta ketë përsëri në Tiranë. A kanë vendet e tjera të rajonit dhe kompanitë e tyre interes për të përfshirë në këtë projekt? Energy exchange project? This is exactly what I have said. First of all, of course, the most... Why not do it in their country? Pse mos ta bëjnë në vendet e tyre? It is a kind of a game. Whoever first establishes është edhe një lloj loje se vendi i parë që ngre këtë bursë dhe merr ka avantazh, prandaj është shumë e rëndësishme për Shqipërinë që ta marrë, ta kapë këtë mundësi dhe të përdorë këtë moment. Gjithashtu ka një memorandum bashkëpunimi midis Shqipërisë dhe Kosovës që të ngrejnë një treg të përbashkët. Po gjithashtu, siç e thash, janë ftuar dhe Maqedonia dhe Malizi dhe të gjithë do të jenë aksioner të përbashkët, të barabartë nëse planojnë. Po në mënyrë të veçantë për Shqipërinë dhe Kosovën është shumë e rëndësishme sepse dy sistemet janë komplementar. Janë bashkëplotësues të njëri tjetrit. Sepse në Kosovë është energji termike, kurse këtu është energji hidrike. Do të thënë është një martesë shumë e leverdisme. Por unë gjithashtu shpresoj dhe uroj që edhe fqinjet tjerë të bashkohen dhe të duke ndërtuar një treg të mirë në Shqipëri të jetë më tërheqëse për ta. The Albanian one and the regional others. A është serioze qeveria jonë dhe qeveritë e rajonit për këtë projekt? A i shihni të angazhuara në realizimin e Apex në mënyrën më të mirë të mundshme?
Unë e di që qeveria e Shqipërisë e ka bërë dhe duhet të përgëzoj edhe Kuvendin e Shqipërisë që e ka miratuar ligjin e sektorit të energjisë në shkurt dhe kjo e ka hapur rrugën që kjo kompani të ngrihet. Mendoj që të gjithë qeveritë e rajonit duhet të jenë të interesuara sepse kjo paraqet përfitim për qytetarët e tyre, për konsumatorët e tyre dhe do të ndihmojë tregun që të jetë më eficient. Dua t'ju jap një shembull tjetër që këtu në Shqipëri ne kemi shumë interesa për të zhvilluar energji të rinovueshme, hidro, diellore dhe të erës dhe kjo do të thënë kjo ka mundësi për të shitur produktin përmes këtij tregu dhe do të thënë do ketë edhe mekanizma për të jashtuar edhe çmimit të tenderit, por pa pasur këtë treg që ka likuiditet, ne nuk mund të tërheqim të tjerët që duan të zhvillojnë burime të rinovueshme. Jo vetëm Shqipëri, por në rajon. Shumë nga investimet lokale dhe ndërkombëtare varen nga realizimi i këtij projekti? Besoj që po, sepse investitorët janë të interesuar që të kenë një platformë, një treg ku ata të kenë sigurinë që do të shesin atë produktin e tyre. Për ndryshe, qeveria do t'ju premtoj kontrata dhe këtë nuk do ta bëj qeveria, nuk do ta bëj sepse ka një angazhim, ka një obligim pa ditur çmimin. Për investitorë dhe po flas për investitorë shumë të mëdhenj të cilët janë të angazhuar në Shqipëri dhe për ta zhvillimi i këtij tregut është shumë i rëndësishëm sepse tani ata do të kenë një vend ku të shesin pa kontratë. Do të thënë kjo bursa garanton shitjen pa kërkuar kontratë. Dhe një faktor tjetër shumë i rëndësishëm që mund të jetë interesant për dëgjuesit tuaj është që ky treg do të thënë garanton edhe likuidimin, pagesën e gjithë këtyre shkëmbimeve, transaksioneve, sepse ofron garancinë. Do të thënë nuk ke më rrezikun që pala tjetër nuk do të ta paguajë produktin. Kjo është një avantazh shumë i madh. Kjo është 100%. Kjo është arsye pse do të ketë edhe një fond sigurie. My last question about the postponement. Sorry for saying it again. Do we have any problem? Më falni që e përsëris. A kemi ndonjë problem aktualisht? Apo humbim kohë duke e shtyr aplikimin dhe aktivizimin e kësaj burse? Edhe një herë, unë mendoj që ne po shkojmë përpara me një hap të caktuar në mënyrë që të sigurohemi që çdo hap është i kujdesshëm për të mbrojtur sigurisht konsumatorët shqiptar dhe për të pasur të gjithë kushtet të plotësuara që kjo përpjekje të jetë e suksesshme. Dhe një çështje që dua gjithashtu ta ngres është një treg energjie elektrike i shëndetshëm mund të operojë vetëm në një sektor energjie të shëndetshëm. Sigurisht që në këtë moment qeveria po udhëheq këtë, por edhe grupi i Bankës Botërore dhe FMN-ja kanë hartuar një plan të rimëkëmbjes ekonomike me një fokus tek sektori i energjisë në 3 shtylla, performanca e financiare të përmirësohet, gjithashtu dhe përmirësimet të performancës operative, po flas për humbjet tregtare ose vjedhja e energjisë, që është diçka që duhet të ketë vëmendje, duhet të ketë fokus dhe për ta përmirësuar situatën, dhe gjithashtu shtylla tretë, përmirësimet institucionale dhe rregullatore. Dhe këtu futet dhe ky projekt, krijimi i një tregu konkurrues të energjisë elektrike, që ne kemi privilegjin që ta udhëheqim si proces si IFC. Së pari ju falenderoj për këtë intervistë sqaruese. Në fund dua t'ju pyes, a keni ndonjë mesazh drejtuar individëve, bizneseve dhe qeverisë shqiptare?
Actually, I do. Thank you. I wanted to say Po në fakt kam. Faleminderit, dua të them diçka si përfundim për të gjithë, për konsumatorët industrial, për konsumatorët tregtar dhe sigurisht dhe konsumatorët familjar dhe sigurisht atyre bizneseve që do të furnizojnë me energji, sepse konsumatorët familjar shkojnë përmes furnitorëve tek tregu. Tregu është aty, do të jetë më i sofistikuar dhe do të ofrojë shumë mundësi, përfitime dhe kursime, por duhet të jeni pak më të ndërgjegjësuar, pak më aktiv dhe këtë duhet ta bëjnë ata konsumatorët e energjisë elektrike në Shqipëri në të ardhmen. Thank you very much for being in Tirana, and thank you very much for this great project, which is, I'm sure, it's a big benefit for our economy and our development. Thank you, Mr. Frydas. Ishim me drejtuesin e projektit të bursës së energjisë, të quajtur Apex, të drejtuar nga Korporata Ndërkombëtare Financiare, IFC, pjesë integrale e Bankës Botërore. Besoj se çështjet që lidhen me përfitimet nga kjo bursë e energjisë, pozicionimi i Shqipërisë përballë aktorëve dhe vendeve të tjera të rajonit, aftësisë, po mbi të gjitha rastit për të qenë të parët në ofrimin edhe shkëmbimin e një energjie më shpejt, më cilësisht dhe patjetër me tarifa më të mira, ishin çështje që u prekën nga kjo intervistë. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.